Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se vini në magazinën informative 21 Live News për të ndjekur zhvillimet në këtë ditë festive. Shumë besimtar të fesë islame sot në orën 5:48 minuta e falën namazin e Fitr Bajramit në xhamin e madhe në Prishtinë. Miftiu Naim Tërnava bëri thirrje për paqe, begati e tolerancë mes njerëzish. Pas 30 dit agjerimi e lutjesh, besimtarët e fesë islame sot fale namazin e Fitr Bajramit në xhamin e madhe në kryeqytet. Shumë qytetar morën pjesë në faljet e namazit i cili filloi në orën 5:48 minuta. Para xhamatit Miftiu Naim Tërnava tha se muaj i Ramazanit na ka shërbyer që të solidarizohemi dhe të jashtrim dorën njëri tjetrit. Kaluam një muaj në adhurimin të përhershëm ndaj Krijuesit, me qëllim përfitimit të kënaqësisë së tij dhe shpërbimeve të shumta të cilat vijnë si rezultat i angazhimit ton pozitiv gjatë këtij muaji të mëshirës. S'ka dyshim se agjërimi na forsoi edhe më tepër bindjen ton në Allahun një dhe në dashurinë e madhe ndaj njeriu më të dashur të Allahut xhaleshanuhu, pejgamberit të fundit Muhammedit alayhis salam. Gjatë këtij muaji u solidarizuam edhe me të varfërit dhe jetimet, me njerëz në skamje dhe me gjithë këtë që kishte nevojë, vetëm e vetëm që të meritojmë kënaqësinë dhe shpërblimin Allahut xhaleshanuhu. Kaluam ditën e të tërë në adhurim, duke lexuar Kur'an, duke bërë namaz dhe duke ligjëruar biblerët e islamit, me qëllim që sot në këtë festë të Bajramit me të drejtë falusim Allahun xhaleshanuhu që për mundin tonë të na shpërblej në këtë dhe në botën tjetër. Tërnava u bëri thirrje besimtarve islam dhe të tjerë që të tregohen syqel ndaj luftrave terroriste dhe radikaliste. Duhet të tregohemi shumë syqel ndaj asaj që po ndodh sot në për disa shtete në botë, si luftë, terror e vrasje, në mënyrë që kjo të mos reflektohet edhe në vendin tonë. E kemi obligim të shehim, ta ruajmë vatanin tonë si sy të ballët, nga se këtë kemi amanetat vetare fetare. Nuk guxojmë me asnjë shmim të lejojmë që dikush t'i bëj këtë vendin tonë, duke futur pasiguri, mos besim e vllavrasje mes nesh. Nga ky vend i bekuar, me tërë fuqinë e zemrës, shpirtit dhe të fjalëve tona, e rikonfirmojmë edhe njëherë për kushtimin e bashkisë islame të Republikës së Kosovës dhe të besimtarëve musliman, se jemi kundër çdo ekstremizmi, të çfarë do ngjyrimi fetar qoftë, dhe kundër terrorizmit në emër të fesë. Falja namazit e Fitr Bajramit u bë edhe në xhamitë tjera në Prishtinë. Festa e Fitr Bajramit do të zgjas 3 ditë. Për festën e Fitr Bajramit, Bashkësinë Islame të Kosovës e vizituan përfaqësuesit e institucioneve të Kosovës, partive politike dhe personalitete të tjera. U dhanë mesazhe për paqe e dashuri mes njerëzve dhe tolerancë fetare. Si që shbër tashmë tradit, Bashkësia Islame e Kosovës organizoi pritje për lideret e institucioneve për ndërë të festës së Bajramit të madhë. Bashkësia Islame e Kosovës, së gjatë këtij muaji, është solidarizu me skamnorët, me të varfrit, më tepër se muajve të tjerë. Dëshiroj të falenderoj në veçanti shoqatën tonë Bereqetit, e cila vetëm gjatë këtij muaji ka ndihmuar mbi 10.000 familje skamnorësh në Kosovë. Drejtuesit e institucioneve uruan që të ketë paqe e dashuri mes njerëzve. Ti urojmë miftiu dhe bashkëpunëtorëve ti, por edhe gjithë besimtarëve islam ditën e Bajramit, një ditë që është shumë e rëndësishme për ne gjithë, sepse është një ditë që në bashkon edhe në familje, në bashkon me miqt, në bashkon edhe me gjithë njerëz që nuk kemi mundësi që t'i shohim edhe t'i vizitojmë shpesh, por edhe na përkujton në faktin se ne duhet të zhvillojmë solidaritetin, duhet të zhvillojmë tolerancën, duhet të punojmë bashkarisht për të mirën e njerëzimit. Ne vlerësojmë shumë punën e Bashkisë Islame. Bashkësinë Islame të Kosovës e vizituan edhe liderët të partive politike.
siguroj të gjithë qytetarët e Republikës Kosovë dhe të gjithë qytetarët e besimit musliman për festën e Bajramit dhe për këtë rëndësi që ka kjo fest për ta kujtuar nevojën dhe domosdoshmërinë për solidaritet mes njerëzve, për ndihmë njëri tjetrit dhe po ashtu për bashkëpunim për mirëqenjen e gjithë qytetarëve. I urojmë miftish në internala, bashkëpunëtorëve, gjithë besimtarëve të Kosovës, Bajramin e Madh. Dëshirojmë që edhe nga kjo ditë të marrim gjitha ato anë mira, ato vlera që na ndihmojnë matutje për një jetë më të mirë në Kosovë. Bajrami si dhe qënë mesajët e paqes, mesajën e dashurizë mes njerëzve, mesajën e besimit të Zotit, mesajët të ndimat të njërë tjetë, ndimat atyre të cilët nuk kanë. Dëshiroj gjithmonë një ditë më të mirë, një ditë më të sinqertë, një ditë më të gëzuar për qytetarët tonë. Qytetarët tonë e meritojnë një jetë më të mirë. Edhe ambasadori i Britanisë së Madhe në Kosovë uroi besimtarët islam për Fitër Bajramin. Kam thënë që në çmim lart marrëdhëniet mes popullve britanike dhe të Kosovës, nuk vetëm bashkëpunojmë, por jemi partner. Edhe është kënaqësi, është nder me qenë në Kosovë sot në këtë ditë të paqes dhe të lumturisë. Edhe shpresoj të do të shohim ditë të tillë gjithmonë në të ardhmen. Bashkësinë Islame të Kosovës e vizitoi gjatë ditës edhe Don Lush Gjergjin nga Kisha Katolike. Tha se duhet të kultivohet toleranca e dashuria mes njerëzve e feve. Vërtet harmonia, bashkëpunimi, bashkëjetesa dhe vllazëria jonë të jetë gjithnjë e më tepër e begatuar edhe me motive kombëtare, por edhe me motive fetare. Drejtuesit e Bashkësisë Islame të Kosovës gjatë ditës pritën edhe një sër personalitetësh të tjera. Kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli me rastin e festës së Fitër Bajramit ka vizituar xhamin Haxhi Veseli në Mitrovicë. Nga këtu kryekuvendari Veseli përcolli mesazhin e festës së Fitër Bajramit për besimtarët islam në Mitrovicë, duke uruar për paqe, mirëqenie dhe përparim. Ne kemi trashëguar vlerën e bashkëjetesës fetare nga prindrit tan, prandaj ne kemi për detyrim që këtë traditë të shkëlqyer të tolerancës, e cila është edhe traditë evropiane, ta përcjellim tek fëmijët tan, ka theksuar Veseli. Në Republikën e Maqedonisë nuk ka veprime radikale të cilat e shqetësojnë shoqërinë dhe Bashkësinë Islame, ka thënë për Radion Evropa e Lirë kryetari i Bashkisë Islame në Maqedoni Sulejman Recepi. Recepi ka shtuar se Bashkësia Fetare Islame e Maqedonisë si institucion shpirtëror fetar përcjell situatën hap pas hapi dhe për këtë Bashkësia Islame ka dalë me një projekt konkret për parandalimin e kyçjes së luftëtarëve nga Maqedonia në luftrat në lindjen e afërt. Myftiu Recepi tha se Bashkësia Islame e Maqedonisë e ka shqetësim luftën kundër të gjitha lëvizjeve radikale. Qindra besimtar musliman janë mbledhur sot në bulevardin dëshmorët e kombit në Tiranë për të falur namazin e Bajramit. Ky ritual njihet si falja e Bajramit, ku besimtarët kanë agjëruar për një muaj dhe festa e Fitër Bajramit është përmbyllja e agjërimit të tyre. Falja e namazit nisi në orën 6:06 minuta, ku këtë vit u panë më shumë besimtar në shesh. Me këtë falje, besimtarët kanë përmbushur agjërimin e tyre gjatë muajit Ramazanit dhe e përmbyllin këtë obligim me festën treditore të Fitër Bajramit. Ndërsa burrat ishin vendosur gjatë gjithë pjesës së bulevardit, për zonjat dhe vajzat që dëshironin të kryenin ritualin e faljes, në orët e para të mëngjesit pati një event të posaçëm përballë parkut Rinia e deri te rruga Muslim Shyri. Skender Bruçaj, kreu i Bashkisë Islame të Shqipërisë, përcolli urimet për besimtarët e mbledhur. Ne përcollëm me përmbajtje muajin e bekuar të Ramazanit, një mysafir i shtretë, por që vetëm një herë në vit vjen, na zbukuron me ngjyrat e tij të bukura dhe pastaj largohet pasi të ketë zbatuar detyren. Kështu sot me gëzim të nërtyshëm po urojmë mirësjelljen Fitër Bajramit. Të gjithë besimtarët musliman mbartin në zemrat e tyre shpresën se Zoti i Madhruar na ka pranuar agjërimin, namazet, lutjet dhe duat, lezimin e Kuranit si dhe netet e kaluara me adhurim e përkushtim vetëm për hir të ti. E pak ko para faljes së Bajramit, Bruça i dha edhe porosit për festën. Bajrami është simbol i paqes, i gëzimit, i harmonisë, i qetësisë shpirtërore, momenti i lartësimit të Allahut dhe koha e shpresës së arritjes së kënaqësisë së Krijuesit, që është qëllimi final
për çdo besimtar. Festa e Bajramit është lësimi i shpirtit, është kënaqësia e brendshme që buron prej shpresës së mëbushjes së adhurimit dhe përfitimit të faljes prej Allahut, mëshiruesit fuqiplot. Zoti e ka veçuar Bajramin si moment gëzimi, prandaj neve na takon ta vlerësojmë në këtë mënyrë. Ti lutemi së bashku për më shumë paqe, begati, gëzim e harmoni, për shurjen e luftrave dhe konflikteve anë mban globit. Allahu Akbar. Kthehemi sërish në studio me informacionet e tjera. Janjeva, dikur komune tash fshat, po kalon në përkohë të vështira. Shpërngulja e banorve vazhdon me të madhe në mungesë të kushteve për jetesë. Por edhe më tutje, ky fshat vazhdon të jetë shembull i bashkëjetesës ndërmjet shqiptarëve, kroatëve, turqëve dhe romëve. Ndërmjet dy kodrave të shfaqet Janjeva, fshat në administrimin e komunës Shqipianit, dikur qyteti më i pasur me ardhe agjentari, këpucëtari, prodhues veglash ndryshme, që mblodhi vendas evropian, dhe që ruan edhe në ditët e sot me bashkëjetesën dhe mirëkuptimin ndërmjet komuniteteve turq, rom, kroat, bosnjak e shumicë shqiptare. Në rrugët, dyqanet, shkollat dhe sheshin e vogël të Janjevës lidhet të shqip, serbokroatisht dhe turqisht. Përzierja e kulturave vërejt edhe sot. Kjo tregohet me dy objektet dominante të kultit, kisha katolike dhe xhamia. Tu toleranca ka qenë nivel duhun, pse edhe komunitet musliman, edhe katolik, kanë që të edukum fetarisht. Shtu që kanë respektu fen, edhe kanë respektu një tjetrin, ka pas mirë kuptim, kur në histori të tyne nuk ka pas pus barveshe me studia. Edhe ta shë situatë gjendë, dhe me thonë mirë problem, s'ka edhe ta shë gjithë në zbashku, dhe me thonë nga cime s'ka një, mirë është. Vetëm ishë në ko kualitet, edhe aqë. Edhe është tradit e vjetër Janjevës. Janjevasit të tregojnë me kënaqësi qendrën e vetëbanimit tyre, duke përshkruar me xhamin dhe dyqanet e plastikës të dëshminë vetme të banorëve kroat, prodhuesve që furnizuan jo vetëm Kosovën, por edhe Ballkanin me plastikën dhe prodhime tjera. Dragica Paliç rrëfen për bashkëjetesën me dekada. Jemi fëmijë të mirë me shqiptarët e romët. Nuk kemi pas asnjëherë probleme. E qendra Janjevës, që deri në vitet 60-a kishte statusin e komunës dhe ju hoq për shkak të zgjerimit të Prishtinës, si kryeqytet dhe kalimit të minierave në përgjegjësinë e kryeqytetit, ka mbetur pa përkrahje në institucioneve të vendit. Aty ku standardet evropiane për bashkëjetesë janë shembull, nuk shkel këmbë askujt. Kalin me samare shfrytëzojnë edhe sot për tregti e shpresë edhe për partin e shtazve. E ujt me shë bani? Me koli. S'keni ujë, e? Shtë sa me koli, dhe sëtë lipët. Sunaj Garipi e shpëjtim gashi të komunitetit rom merën me bizneset vogla. Shkolla që ndronë në majën e kodrës prej nga shien edhe gjithë lagjet. Por për të ngjitur atje, rruga bëhet në këmbë. Shumë mirë po kalëm edhe me shqiptare dhe me kroatë, me tërk. S'kem kur farë problem. Shtëpite e Janjeves kanë ruitur arkitekturën e vjetër. Disave, muret të janë ndërtuar mbi bazamentet me kuër të mbetur nga shtëpite më pashme. Autoktonia Janjeves ndëshmoj edhe me rrugën me kaldrëm, që zëvëndsua me kube të reja dhe vetëmja rrugë e Janjeves ku u punua. Kroatet e fejtë katolike dhe shqiptaret lutën bashkë në këtë kishë, turqet e shqiptaret në xhami. Krahas urimeve për Fitër Bajramin, sot u shprehën edhe ngushëllime për vdekjen e punëtorëve kosovar në Astana të Kazakistanit. Kryeministri Sam Mustafa në profilin e tij në Facebook ka shkruar se të gjithë ndjejmë dhimbjen dhe idhrimin për humbjen aksidentale të jetës së punëtorëve nga Kosova në një kantier ndërtimi në Astana të Kazakistanit. Familjeve të tyre dhe kompanisë Mabetex Mustafa u ka shprehur ngushëllime në këtë ditë të besimit, të solidaritetit e të kujtimit për të dashurit, të afërmit dhe bashkëpunëtorët e tyre. Familjet e viktimave i ngushëllojnë në të njëjtën mënyrë edhe zëvendës kryeministri Hashim Thaçi. Në Facebook ai shkroi se këto humbje aksidentale janë tragjike për të gjithë. Kalojmë në një temë tjetër. Dy mësimdhënës në shkollën e mesme në komunën e Vushtrisë thonë se u kërcënuan nga drejtori i arsimit Musa Dërbunja pasi kishin shkuar për të kërkuar llogari për një borxh ndaj tyre. Zyrtar të policisë nga kjo komunë kanë bërë të ditur se pas procedimit të këtij rasti janë gjetur elemente të veprës penale të kanosjes së ndërsjellë. Ismail Sadiku, mësimdhënës në shkollën e mesme 2 në Vushtrit, thot se ka një vit që pret nga drejtoria e arsimit të kësaj komune
ti kompenzohet borgji mbi 800 euro për mbajtjen e orëve me honorar në këtë shkollë, për çka ishte angazhuar me marrëveshje nga drejtori drejtorisë arsimit dhe ai shkollës. Punën e kemi kry, edhe ka qenë marrëveshja që çdo muaj na qiten mjetet. Ashtu ka qenë kërkesa jone, edhe ashtu ka qenë marrëveshja. Mirë po, deri sa përfundoj ai vit shkollor, neve nuk na u qiten mjetet. Kur përfundoj viti shkollor, na thanë që do t'ja u qesëm këta 2 muaj të pushimit, për 4 muaj, që dykon është një shumë ma tepër se 800 euro për muaj. Drejtori kësaj shkolle, Sahit Partuzi, duke sqaruar angazhimin e Sadikut, thot se ka kërkuar disa herë nga drejtoria e arsimit që t'i kryhet atij kjo pagesë, por që ka marrë vetëm arsyetime. Arsimtari një fjallë, Smail Sadiku, i ka mbajt 12 orë, ka qenë marrëveshja, më pagu për ato 12 orë. Nuk është pagu rregullisht, saher që kemi parashtruar pyetjen edhe unë, edhe zoti Ismail Sadiku, na kanë thonë që ne kërkesat po i dërgojmë në ministri, por ata po i s'kona i aprovojnë. Në të njëjtën gjendje është edhe mësimdhënësja Nazmi Enuha, e cila bërit e ditur këtë përmes telefonit, dhe për të kërkuar llogari për këtë, të dy mësimdhënësit kishin shkuar te drejtori arsimit Musa Dërbunja, por si që thanë ata, u pritën vrazh dhe u kërcnuan nga ai. Na tha, që delni për jashtë, se veç i jeni këtu në zyre, se sa delni për jashtë, komu jo bo për spital. Por, drejtori arsimit Musa Dërbunja ka hedhur poshtë pohimet e dy mësimdhënësve të jenë kërcnuar, ndërko për borgjet e tyre ka fajsuar Ministrinë e Arsimit. Absolutisht, që ndrej pra pasoj që ata nuk jenë kërcnu, një kom thonë që qashtu që shkeni hi pali, me dolë për i zyres time, Ministria gjithësit që është për gjithësit për pogan nuk pëlejan që ne të gjitha obligimet t'i kryjmë ndaj punëtorëve tu. Zyrtarët e policisë në Vushtrek kanë bërë të ditur se pas procedimit të lëndës së këtij rasti janë gjetur elementet të veprës penale të kanosjes së ndërsjellë. Po ashtu nga prokuroria themelore në Mitrovic u kuptua se tashmë lënda ka arritur dhe së shpejti do të shqyrtohet për të vazhduar për procedim në gjykat deri në vendimin definitiv. Ekipi Radio Televizionit 21 ka tentuar të kontaktoj edhe me zyrtarët e Ministrisë së Arsimit, por kjo ishte e pamundur. Policia po tregon zero tolerancë në trafikun e Prishtinës. Në rroba civile ata po ndjekin ngasësit e pakujdesshëm. Mbi 700 gjoba janë vënë vetëm gjatë këtij muaji. Në njërin kënd të semaforëve fshehtas është vendosur ky polic civil dhe po fotografon çdo shofer që po kalon në të kuqën në semafor. Pas fotografimit i raporton patrullës së policisë së trafikut për shkeljen që bëri shoferi. Me këtë rast, policia trafikut merr informatën nga polici civil, ndalon shkelësit dhe u shqipton gjobën për mos respektim të drejtës së semaforit. Arsyeja ndaljes mos respektimi rregullave të navigacionit në një drejtësi kuqe. Shënojnë tiketën e dënimit dhe e përcjellin atë në gjykatën përkatëse me dëshmitë e fotografimit dhe shkelsi nuk mund të arsytohet për veprimet e tij. Kjo formë ndëshkimit të shoferve që hyjnë në dritën e kuqe është e re dhe nuk është bërë më parë. Mbi 700 gjoba janë shënuar vetëm nga fillimi i korrikut. Ka filluar prej datës 1 timujt, vazhdon 1 muaj ditë me mundësi vazhdimi edhe muajin tjetër. Do thotë mbaret sa është efekti. So na e shumë të arsyshme, edhe mundu me vazhdu dhe mujnë ashtu. Efekti veç po shihet, është pak preventive dhe të pozicit, si dhe shihet kjarë që ditëve të fundit është vrejt kjo punë e polize, edhe me siguri që edhe pozicit e kam kuptu që kjo kundërvojt e veç është në rami. Kjo formë e re e policisë së trafikut po bët në munges të vendosis së kamerave në semaforët e Prishtinës për gjithësi që bijet e komuna e Prishtinës. Arsyeja ndaljes, mos respektimi i shenjave në semafor.
Në fshatin Stubull të Vitis, të gjithë e dim se për herë të parë frymoi shkolla shqipe. Kush ishin themeluesit e kësaj shkolle, çfarë lëndësh mësoheshin aty dhe si funksionoi? Detajet na i sjell kronika e përgatitur. Stubla, fshat i vogël por me histori të madhe. Në këtë fshat frymoi për herë të parë shkolla shqipe. Koha dhe faktori njeri kanë shkatruar gjithçka. Tani më kanë mbetur vetëm gjurmët e lashtësisë. Doktorant i letërsisë Sar Gjergji, njëherë është autori i librit Stubla me shkollën e parë shqipe 1584-1905, tregon për hapat e parë të ndërtimit të kësaj shkolle. Themeluesit janë Aleksandër Kumulloviçi dhe Tomazo Raxhia, natyrisht me vendim të papatit. Viti 1585 prandaj shënon këtu jo hapjen e një shkolle, do si do, por shkollë në formë të kolegjit. Kjo forma në shkollë të kolegjit, që si pas Dhimitër Shutëriqit mësohi filozofia, studioshin klasikët, ka qenë e rangut të një shkollë të lartë. Këtu për vite të tëra është zhvilluar mësimi dhe i njëjti objekt ka shërbyer edhe si kish. Historia për këtë shkollë është e zbrazët në shekullin e 18 dhe për këtë arsye nuk dihet sakt si u bë që shkolla të transferohet në pronën private të Angel Sedajt në vitin 1896. Sot ky objekt njihet si Muzeu i Shkollës së Parë Shqipe Legale në Kosovë, prej Kolegjit të Shën Lukës deri te shkolla e Dom Mikelit. Financiarisht ishte mbështetur nga Austro-Hungaria. Meritor për funksionimin e kësaj shkolle është famullitari, mësuesi e më vonë drejtori i saj Dom Mikel Tarabulluzi, të cilit edhe i është ndërtuar busti në obor të kësaj shkolle, muze. Me vdekjen e tij përfundon puna e shkollës në vitin 1933. Vendi të cilin dikur e kishte vizituar edhe nën Tereza, sot shërben si kishe fshatit Stubull e e përmen në viti. Ndëruar shikues, këtu e përfundoi magazinën informative 21 Live News për sonte, natën e mirë.